të dashur me tushë më në fund arritëm edhe po të avojmë kontaktin me Emirin, i cili është drejt për drejt nga Tetova, nga studioja e Një Story, një studio shumë i bukur edhe një gazetar dhe një emision shumë i njoftur tani në Tre Shqiptare. Dhe me njërë thojmë i mrama dhe mi se dëgjojmë Emir. Mirë mrama, përshëndetje për ju dhe dëgjojësit i diasporës në shtetën Skandinavë. Panderit shumë, Emir, na vjen pak keq edhe kërkojmë ndjes nga ty, pasi që ndoshta të larguam edhe nga aktivitetet e tjera në këto orë të vona të mbrëmjes, por ja që e dim që jemi një situatë të tillë dhe kemi një rast që na ka prekë edhe neve shumë këtu në shtetet e skandinave, pra përkatësisht këtu në Oslo të Norvegjisë, ku kemi edhe shumë bashkëvendas tuaj të këto që banojnë në Norvegji, jetojnë dhe kontribuojnë po ashtu edhe janë të Tetovës. Që që neve në përgjithësi gjithë shqiptarët jemi prej nga tragedia e mbrëmjes së mërkur. Na trego pak për këtë rast, ti informojmë edhe ata që tërisot nuk kanë arritë ta marrin këtë informat jo të këndshme, por ja që për hir të opinioneve që dëshirojnë të dinë më tepër, është mirë që ta japim këtë informat dhe për atë ju kemi zgjedhur juha që të na jepni sepse jeni direkt prej vendit ku ndodhe dhe kjo ngjarje. Atëherë, si që cekët edhe ju, tragedia në Tetovë, unë në cekë edhe me erët në një milion tjetër, përveç se i ka pikuar shqiptarët në Maqini, po ashtu kylajnë ka pikuar edhe opinionin në barë botës e kështu me radhë. Jemi në ditën e tretë të tragedijës e cila ndodhi në Tetovë, zjarri që u shkaktua në spitalin modular në Tetovë mori jetën e 14 pacientëve dhe 10 të tjerë mbetën dëmtuar dhe gjendja e tyre është stabile. Këtë ma konfirmoi edhe ish drejtori i spitalit të Tetovës, Florin Besimi. E them ish drejtori sepse sot ka ndodhur një val e dërheqjeve të zyrtarëve në institucione shëndetësore. Por në këtë pjesë do të ndalem pak më pas. Unë mund të them se tani kam mbaruar po thuaj se hetimin në teren, me gjasë do të vazhdojnë ende inspektimet e ndryshme, sepse rasti kërkon inspektime dhe hetime multidisciplinare. Mund të them që lidhje me shkak, ajo që çdo herë parashtrohet është se çfarë shkaktoi domethënë zjarrin. Zjarri në spitalin modular, do të thonë dyshimet e para është nëse zjarri është kapuar nga bombonat e oksigjenit, cilat kanë shpërndarë, do të thonë, po ashtu në mënyrë të përmjeshtrshme. Dhe faktori i dytë ose dyshimi i dytë që ka të bëjë me dyshimin se zjarri mund të jetë shkaktuar nga lidhja jo e rregullt e energjisë elektrike. Për momentin, organi akuzës në domenin e saj të hetimit nuk kanë ngritur dyshime për zjarë dhënje të qëllimshme nga faktori njëri. Me qenë se para javë më parë është bërë përpjekje nga njërës personat të pa identifikuar, me qenë se tashë rasti dytë që ndodhi tentativa për shkaktuar rjetin e oksigjenit në këtë spital. Unë sot dëgjova që personi është identifikuar, mirë po nuk kemi ndë një informatë serioze se cilët janë qëllimet ose të zbardhë të rastit deri në fund. Pavarësisht se këtu në opinionin publik, në thamë Ministria e Shëndetësisë, pavarësisht se thot spitalet modulare në spitalet modulare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të gjitha që janë 19, janë objekte të ndërtuara sipas standardeve të më të larta mjekësore dhe të sigurisë, duke përfshirë edhe spitalin e Tetovë. Mirë po, tani ngritën dyshimet se spitalin modular në Tetovë ka qenë jo teknikisht i rregullt dhe sipas ish drejtorit të spitalit ekonomik të spitalit të Tetovës Artan Etemi, ai ka paralajmëruar disa herë parregullsi në këtë spital, mirë po sipas ti nuk janë marrë seriozisht vërejtjet e tij.
unë të parashtrojnë poshtëve edhe një pyetje tjetër se në qovë se njerëzit të cilët janë të prekur me COVID-19 kanë shpresë spitalet, i kanë shpresë spitalet se një ditë shëndetit tyre dhe të përmirësohet, mirë po me rastin e tre ditë më parë, kjo je për kuptosh sepse këtu më edhe spitalet nuk janë vende që japin shpresë për pacientët cilët kanë të infektuar me COVID. Po, pra, tjene edhe shtëpi të sigurta. Emir, unë po të dëpres tani, po dojmë dhe dëshirojmë në atë të dim edhe për irë të dëgjuzve dhe shikuzve tanë që për në djekin tani, ne ke mund të arrit të shohim për mes videove amatore që u bën regjistrimet gjatë asaj mbrëmje të famë keqe, ku e shohim se zjarfikset arrisin shumë shpejt aty, por ja që zjarri pasi që e kaploi objektin ajo dojtë sërësisht për pak minuta. Sa minuta në realitet ishin që të ndodhë në djegje totale ati objekti? Atëhe, sot kryetarja e komunës të Tetovës të Teutarifi kishte edhe një konferencë për media, me qenë së u teksuar dhe dje që zjarri ka rritur të dje këse të kaploi të gjithë atë kabinë, të më thonë, spitali modular është në strukturë të kabinave, ka arritur të kapërë dhe të gjithë për 3 minuta të gjithë objektin atë. Kurse zjarë fiksit janë si pas arifit, mirë po të nuk e thonë edhe dëshmitarët okular, zjarë fiksit kanë arritur në kohë rekordet shpejtë. Dëshmitarët okular në akë sa arritë të marë informacione atë natë, tan që zjarfikësit nuk kanë mundur të jenë në kohë, sepse koha e djegjes ose shpejtësia e zjarrit ka qenë më e shpejtë sa arritja e zjarfikësve dhe ndërhyrja e tyre për shkak të parkimeve, kështu të thonë kështu, kushtimisht ilegale, vend e pa vend, e pamundëson që nuk është vetëm për rastin që përmërë në të bërë, por vazhdimisht në opinion alarmohet se veturat, parkimi vend e pa vend, dhe veturat e pjetra të cilët nuk kem, të cilët kanë zënë hapsirat publike, akoma nuk janë larguar nga hapsirat publike. Zjarfikësit janë mundur në të gjitha forcat, kam punuar në të gjithë pistat, në të anët e spitalit modular, është për të një mënyrë është për të lëvdruar edhe puna e tyre, mirë po për sërinë ku do të kemë parasysh spitali si spital, në fëndë se sa janë cibur të spitalet modulare ose spitalet të në përgjithsi në maqinën e përgjithsi, a kanë mjetët të siguris dhe teknik shtes në qokë si ndodhë spitalit në pasë si kjo dhe të ndërmat për para se të ndrinë zjarë fiksit. Por kjo, unë jam munduar që të marrë dhe përgjithim nga drejtorët e COVID-qendrat, më thonë, nga shkupi, por ata nuk janë përgjithim të tirive tonë. Vetëm teksua se dhe tani, më thonë, është kërkuar prani policore dhe zgjerën ma shumë për tritur sigurin. Spitalet në Maqedrinë e Veriut, mund të atëm personalisht edhe jashtë, kështu, si pak nështë asë njeri i rëndon, që nuk janë më pak që janë investuar dhe në tani një zërbitit e fundi. Emir, a trego pak a është tash në regull për shembull për shkak viktimave, a është pregatit ndonjë staf emergjent për familjarët e viktimave? Atë thonë poshtë do t'i referon kryetarës së komunës së Tetovës, Teutarifi ajo njoftoi sot se por të prek familjarët që janë të prekur do thonë me vdekjet e të afërmëve të tyre, do të ndihmoj familjarët me 1000 euro ose 60.000 denar, nëse nuk ka prej 1000 euro i bie, do të ndihmoj familjarët. U janë mbuluar edhe shpenzimet e procesit të varimit, po ashtu edhe komune e Gostivarit kanë njoftuar se do të ndihmoj familjarët të cilët janë prekur nga kjo tragedi.
Azgjë, do të thonë, më shumë nga kjo që u tha, vetëm se ajo që duhet të njoftoj edhe për opinionin në diasporë është se sot ka ndodhur një val e dorëheqjeve të zyrtarëve të lartë në institucionet shëndetësore. Duke u nisur nga ministri i shëndetësisë Benko Filiqe, po ashtu zëvendës ministri i shëndetësisë Ilir Hasani, drejtori i spitalit në Tetov Florin Besimi dhe po ashtu drejtori ekonomik i spitalit të Tetovës Artan Etemi. Ata u shprehen se dorëheqja do të vlej si akti përgjegjësisë morale. Me qenë se ku është një praktik shumë e rrallë, do të thënë në politikën ballkanike, konkretisht në Maqedoni, është një praktik e rrallë që ndodh dorëheqja. Me qenë se viteve të fundit janë ndërmarë ose janë bërë trisni që të plëcot në kodin penal, që pra, në qovë se zyrtarët apo kushdo që më thënë të cilët janë në afera apo në hetime të mos vjen të punojnë në ato poste publike. Mirë po, tute ne vazhdojmë akoma avazi vjetër të cilët pushtetarët në përgjithësi mbetën të paprekshëm për në qovë se janë në afera korruptive apo në nënhetime. Morali dobët politik në Maqedoninë e Veriut është rezultat i kuptuar të pushtetarëve si privileg e jo përgjegjësi. Kjo dëshmon edhe nivelin e lartë të varfërisë po ashtu intelektuale dhe politike. Në përgjithësi, kultura politike në Maqedoninë e Veriut prej pasfuqisë së këndej dëshmon po ashtu një varfëri do të shohim apo mungesë të sedrës njerëzore, sepse në Maqedoni disa herë apo kemi një sërë nga përgjimet e raste skandale seanca gjithësore të cilët akoma me vite nuk marrin epilog gjithësor. Po pra, ti kthejmë edhe njëherë kësaj ndodhije e ceke më herët e mirë ku tha se kanë mbaruar hetimet. Ne e dim se ditën e djeshme ishte aty prezente dhe vetë kryetari i shtetit, zotri Pendarovski, ku a i vetëm se i ritheksoj fjalet e vetë personelit nga vetë postafit nga qeveria apo zëvendës kryeministri, mund të temi zotri Grubit, ku thotë se do të ketë edhe një hetim ndërkombëtar duke kërkuar mbështetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithashtu edhe forcat e NATO-s. A të ndodhë kjo? Ashtu si që cekët edhe ju, presidenti i shtetit Stevo Pendarovski tha se do të ketë hetim ndërkombëtar. Do të ketë hetim ndërkombëtar, në fakt, tha se do të shuante çdo dyshim për shkakun e vërtetësisë në spitalin modular në Tetovë. Ai po ashtu ceki se është njëri prej politikanëve, mbështetasve që kanë mbyllur çfarë për përgjegjësi morale dhe politike. Dje ishtë refreni se nuk është koha për dorëheqje politike, por tani e kemi në spirit për para dhe duhet të përballim ata. Mirë po, sot ndodhe e kundërta dhe është një lajm gjysëm i mirë, sepse dorëheqja duhet në kuptoj përgjegjësi morale. Përgjegjësia morale duhet në kuptoj edhe pendimarje juridike në këtë rast. Se jo, e kështu do të ishte një, ndoshta do të ishte në të mirë, ose në këtë rast do të pashun të atë familjarë dhe timje, por me mira do të ishte që mos ndodhë të këtë, mirë po të qonë se kjo do të ndodhë tani që me këtë rast që politikanët sa do pak sedër që qenë në të ardhme të mos ndodhin kështu gjëra dhe të instaluar struktura politike e ndëshkimit. Se si që ceka unë, mos ndëshkimi në politikën në botanike, konkretisht në Maqedoninë e Veriut, si është bërë dhe kulturë e cila është instaluar në çdo institucione dhe çdo pore të shtetë. E mirë, pyetja tjetër edhe... A që të shtatë të
Kryetarja e komunës, zonja Riki, përmendi sot se në Tetov ka arritur edhe një ekip hetuesish gjerman që do të inspektojnë rastin, apo të gjitha faktet dhe dëshminë që do të ndihmojnë, do të edhe po ashtu ekipi gjerman do të jetë një plus që do të ndihmonte rastin deri në zbardhjen e rastit. Mirë, ne sot e dim, kem pa për mes rrjeteve sociale, kanë filluar të marrin konformat e viktimave nga rasti i mbrëmjes famkeqet dhe mërkurës. Ishin 14 viktima, apo, Emir, dhe sa për tyra rritën të identifikohen për shkak një djegje që kishin të tmeshme dhe u deshte të mirën edhe provat, edhe në asë për të zbuluar se kujt i takojnë ata familjarët të cilët u dogjën në këtë spitalin modular. Ashtu dhe më thonë, si që përmendat e dhe ju, këtu në sot është bërë varimi i disa viktimave nga zjari, me qenë se sot pashtu u cek nga si në redi që është zëdhënë si spitalit në të tokë për rastin ose pandemin. Edhe i ceki që është e vështirëson identifikimi i viktimave, djegja e tepër dhe vështirëson identifikimin e viktimave, mirë po në bas të abonac, ata do të sigurisht që do të ketë një në mund një period dhe do të dinë familjarë se krej ka shikat të vdekë dhe që mendoj që do të rrëmër kjo. Pyetja tjetër se e kisha dhe një pyetje në kjo është e para fundit, ja tani po i afrohemi fundit, gjithë tyre pyetje që ti bami mirë dhe na u përgjigje në të gjitha pyetjet pa hezituar, me të shpëtuarit, me ata që për shembull arritën të dalin nga i zjarr famkeq, pacientët në numër 12 që ishin tani janë pas evakuimit të tyre, ato u bartën në pjesën e spitalit, në klinikës dhe u shpërndarë në dy reparte, se edhim, nësë është gjenja tyre dhe në trego sa është numri në total tani të infektuarve në të tokë. Po dhe ra, si nuk të dëgjohet? Po, pyetja ishte ata që arritën të dalin nga i zjarë famkeq nga spitali modular dhe pastaj u bartën në anën tjetër të klinikës, si është situata e tyre, si është gjendja shëndetësore? Më thamë, 12 pacientët e shpëtuar nga tragedia në spitalit modular në të tokë janë në gjendje të qëndrueshme shëndetësore. Si pas koordinatorit të qendrës për COVID-19, Zim Nuredini, pacientët nuk kanë asë lëndime trupore, ashtu e cekje dhe paramedimeve, nuk kanë lëndime trupore, pasi kanë arritur të dalin shumë shpejt nga spitali. Ndërsa pacientët e arritur të prekun nga COVID-19, po trajtohen në repartin internistik. Në rastin që duhet të mos të haroj është një fakt që unë sot kontaktove me disa mjekë të cilët më thanë nuk e di këtë qofë se ka është dashtë që një spital i tillë me standarde ose që tani deli me probleme teknike që nuk ka shërbirë për një funksionim normal, ta pas mundësi menaxhment ta transferoj në objektin e ri kardiologjisë me gjas, sepse aty ka afërsisht 8-10 deri 100 shtretër të lirë. Mirë po si pas mjekëve të cilët kërkuan të mbeten anonim, më thanë që për shkak të mungesës e kuadrit shëndetësor, ata nuk kanë mundur që të hapin atë objekt të ri dhe të aty të trajtohen pacientët e prekur me COVID. Emir, unë do të bëjt ti me di edhe gjithë dhe gjuhësve tanë, gjithë ata që dëshirojnë të din, se kjo rast tragik i Tetovës është komentuar, është shpalosur edhe në gazetat e Norvegjistu. Dhe ajo që ndodhë në komentet e të ndryshme që japën nga opinionistët e të ndryshme, thotë si mund të ndodhë që një spitali tilë, në kushte bashkohore,
të ndërtohet dhe të mund të gjigjet për 3 minuta kur vetë shërbimet e zjarfikseve këtu në Rrugji për ushtrimet e tyre, shtëpit për kartonin që ndërtojnë për të djegur ku i bëjnë trajnimet 2 herë apo 3 herë në muaj, merr kohë më tepër se 3 minuta të digjet, kurse aty po digjet në spital për 3 minuta. Domethënë, edhe këtu ka shpalos disa dilema tek popullata, ajo që lexon në gazetën e përditshme më prestigjioze në Rrugji, këtu e kanë pasur lajmin e spitalit modular në Tetov. Unë nuk do të merrem në spital. Po, prapë, kjo ishte vetëm se nga ata që kanë dhënë opinionin e tyre në gazetën më prestigjioze këtu në Rrugji sot, dhe duhet ta dinë ata janë norvegjez. Ashtu është. Unë nuk do të spekuloj se si janë ndërtuar ato spitale modulare, sepse aty duhet të ketë një inspektim kompetent, mirë po me gjasë. Probleme teknike kanë çuar deri në tragedi. Unë ajo që mësë shumëti të vërë teksin është që spitalet, se të parashtoj pyetjen se spitalet tek ne nuk kanë kushte të brendshme apo siguritës, qofte dhe një furgon të zjarfikësve, një të tof nuk e meriton të të fanë gjithë dhe të shartën. Po ashtu edhe bashkëtarët të cilët vinë gjithë kjo të tovë, të cilët pranon në emitenca të majme, të tovë a jetë shumë për shtetin, të tovë a jetë shumë për qeverin, edhe as pak nuk i kthehet të tovë as kjo si feedback të pozitiv. Gjithë kjo të tovë, me një spital të këtim, edhe mos të ketë kushte, sigurie, të partën edhe një përdon të vogë të zjarfikësve, ndoshta do të vonte që mos ndodhte gjithë kjo tragedi. Po ashtu, edhe parti tjetër është që nuk ka pas gjithë spitalit e tovës nuk ka pas staf të mjaftueshëm, infermierë të mjaftueshme, dhe është dash që familjarët e tyre, sepse aty nuk kemi vetëm vdekur pacientë të cilët kanë qenë të prekur me COVID-19, por ka edhe familjarët të cilët janë kujdesur, që i kanë shoqëruar gjatë me javë të tëra aty. E kjo të regon se nuk e qenë në asë punë që një familjar të regon e volin e intermjeri pa ty me qenë se masat, protokollet, gjithë, teoritikisht janë tëmë që bilja në spitale, pacientë njëzit të cilët nuk kanë se qëfar të kërpojnë aty, është e rrepë për ty aty. E këmë pak, ne dëgjëm të një gjithë të tjetër, të kundër, nuk dojnëm që vetëm pacientët janë viktima, por edhe shëqëruesit e atyre familjare. Së shkrodi që është babaj me të birin, apo nën e birin. Falënderit shumë, Emir, ne sërgjatëm sonte programin, sepse edhe javlente kishim dëshirë të i marim të informata, sidomos nga ju si gazetar, profesionist që jeni, ju përgëzojmë për punën që e bëni, gjithashtu edhe portalin tuaj, se nuk për dim edhe sakt, ashtë portal, apo qka ashtë një story, dhe kështu që do t'jemi në edhe në talmen. Do t'a bojnë një story bashkë, no? Falënderit edhe juve për mundësin, mirë bashkë. Falënderit shumë, mirë bashkë. Mirë bashkë, në gjithë mirë. Shpirti ndjenja pasionit ka vetëm një emër, Radio Rilindja.